Να ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Bima e mrekullueshme që shëron ekzemën, psoriazisin, dermatitin dhe alergjitë të tjera të lëkurës. Aloe vera është një bimë shumë e fuqishme dhe me një përdorim të gjerë. Shumë prej nesh tashmë i njohin vetit e saj të maniqme, megjithatë ka disa përdorime pak të njohura, të cilat bëjnë mrekulli në shëndetin tuaj. Përdoreni si zbutës flokësh, në sasi të vogla dhe lëreni të veproj për 2 minuta. Më pas shpërlajeni me ujë si zakonisht. Aplikoni pak gjel aloe vera në zonë ku keni lëkurën tuaj të irrituar, për ta qetësuar atë në vetëm pak sekonda. Trajton puçra duke minimizuar inflamacionin dhe i trajton ato në një periudhë të shkurtër. Trajton psoriazisin, ekzemën, herpesin dhe shqetësimet të tjera të lëkurës, sepse gjeli i saj mund të depërtojë në stresat të shumta të lëkurës. Lufton ftohjen dhe gripin për shkak të sasisë së madhe të mineraleve, vitaminave, aminoacideve dhe enzimave që përmirësojnë sistemin imunitar. Shëron ndjekje nga dielli për shkak të vetive antiseptike. Përdoreni atë si zbutës lëkure për forcimin e indeve të lëkurës dhe sigurimin e qelizave me oksigjen. Aloe vera gjithashtu lehtëson dhimbjet menstruale. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.